Vedo che la posta stava con Minian, non trovo. Da, sei più di voi, idea. Quello di parlare, Pizza watch up. Non fate ia basta non da fa un lì. Ha? Si va lì. Vai, Deluxe, vai, Deluxe, vai, Deluxe, vai, Ma c'è un'altra, non c'è un'altra, non c'è un'altra,
Hajde vjetim. Hajde bujnë Allah. Hajde dhe janë lut. Unë shë me Dejanit, qëkja që qëtër ki shkavi? Si me i thuë Dejanit lut këve? Qëha, qëha, qëha. Hajde dhe janë lut. Ne mërë fëtajra ki. Hajde dhe Nuk më intereson. Ka thamë më të smak të ushtru. Po shpirtin e ketë që ka hoa. Ka më smak të ushtru. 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 Sa të jetë e ishtë lejë, dhe oqa. Por Allah, dikë urë në shkronë të ishtë lejë. Me vetë, 30 vetë ka ujë gjithë. Qesën të ditë a më këta kërkuin, që në... Orbeni, bërë, të gëjë. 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 Vojte! Shuna, čisto ti ovim će. Bravo ti! A, zdravo, ja zdravo. Ja zdravo, ja zdravo. Vojte! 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 Vojte, Lotko! Vojte, Lotko! Vojte, Lotko! Vojte, Lotko! Vojte, Lotko! Valla po, unë t'i fërëma. Po që i tonë me ishajsh. O, që janë polisë t'i veli se i qëtë në fëmbesh. Që më me dhejë janë bëjke jelë. O, zërë të i këmë në partijë. A, t'aki, të ka tërba t'jo cigarën, dhej. Leo. Shku e pa cigarën. Po. O, shë që? E për një vitamin. Ti vëna si do të gjej. E po kemi një herë ngre. Ne vazhdo të çilim boksa. I bëj. Po. Tu më lej edhe u fotu. Ah,
Oh my god. I say, Dalla parte sembra un po'.